Bet. Kush është? Jo, Met. Kush? Meti. Shpirt. Meti! No sot kena përme. Dhe më të thot një vlo, përse këtë. Kush ome që ke? Jo, më të thot një vlo. Ishtë një bëdë, të gëjtë. Kom orë me flejtë me të vison. Ej, bas, ku je? Shambu je, a e mirë. Qishi? Rat. Si e gëpo, a e mirë, qishi e ne? Një se ke orët. Kaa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 a
Do të mbrojtë atë. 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 Do të mbroj